Mungesa e WC-ve publike në Prishtinë është një nga problemet kryesore për qytetarët dhe turistët. Në shumë zona të frekuentuara, si sheshet, parqet, stacionet e autobusave, qytetarët përballen me vështirësi për të gjetur tualete publike funksionale dhe njëkohësisht të mirëmbajtura. Zgjidhja e vetme janë lokalet përreth. Ose duhet me pyet a mund ta përdormi tualetin, ose me porosit një kafe me marrë me të mirë, ose pe dini ju çka bëhet. Ani pse, vazhdimisht është premtuar që në Prishtinë do të ketë WC publike, por gjithçka që është premtuar ka mbetur e parealizuar. Përparim Rama shpesh herë e ka marrë Londrën e Anglisë si shembull se si duhet të qeveriset Prishtina. Kështu që, qysh është gjendja në Londër me WC publike dhe në Prishtinë e shohim në vazhdim. Si është gjendja momentalisht në Prishtinë? A do të ketë WC publike apo kemi një plan konkret? E kontaktojmë drejtorin e shërbimeve publike.